të blokojnë deputetët opozitës të kenë akses në salën e seancave plenare, por gjithashtu edhe në hollin qendror. Lidhem në këtë momente me kolegun Ermal Rizaj, duke qenë se në këtë momente ka edhe zotin Sula. Gjall i vitit 2005 deri në vitin 2013, kur kemi qenë në majorancë dhe majoranca sot opozita e djeshme kanë bërë veprime. Thyrje tavolinash, thyrje karrikesh, thyrje vazosh, bilbila, vuvuzela, ka shkatruar çdo gjë dhe nuk janë dënuar kur më tepër se 10 ditë. Sa dënuar kur më tepër se 10 ditë. Kishte edhe zëra brenda nesh, atë kërkonin zonjës Topalli, kryeministi Berisha, që t'i dënojmë opozitën. Por po ju them, nuk është çështje fare, absolutisht asgjë tjetër, por ju garantoj që jam i bindur 1000% që zoti Berisha e bënte me shpirt që thonte, opozita është hall, opozita ka drejtet e veta dhe do duhet që opozitës t'i lihet hapësira vet në gjithçka. Edhe reagimi i opozitës është ka një kufi, po që duhet respektohet dhe pa diskutim dënimi më i madh. Për këtë do deputet të opozitës sa të hershme ishte 10 ditë. Shikoj kolegët tonë tani. E ka dënuar Tamur Nokën, Gazbardhin, Elda Hutin, Dedian Nalbatin për 12 karrike 9 milion lekë. To dhe ke karrike 12 vjet më miku im. Që ato karrike nuk vlen as 5000 lekë apo çka po them 1 milion lekë. Atëherë me që i dënuan vetëm këto 4 persona deputet grup elementar për të paguar të parat. Pse na dënuan pjesë tjetër të 20 deputetë të tjerë, sa ishin 2 deputetë të tjerë? A kupton në 40 ditë? Pra që këto kanë humbur arsyen dhe këto i bën gjithçka për të provokuar dhe nuk kanë më asnjë lloj morali. Dhe un jam i bindur që këtyre ka hyr frika. Ka hyr frika. Ciceroni i famshëm në kohën e Romës ka një shprehje që është shumë e famshme, shumë lapidar. Fundi sa më afërt është fundi një pushteti, aq më absurde janë ligjet. Aq më absurde është sjellja e qeverisë. Edhe kjo është historia me këto. Po, ja, unë ju pyesi deputeti i Shqipërisë. A mund të quhet parlament kur shikon të rrethuar me gardë metalik, me edhe ka më shumë punojës gardë sa deputet opozite jashtë parlament? Ky nuk është parlament, jo, jo. Shtet demokratik, jo, jo. Nuk kam asgjë, po ato janë gjithë bilinanash, gjithë njerëzit tanë, në kuptimin qytetarë, fëmijët e qytetarëve shqiptar, janë të detyruar që të rrinë aty, sepse dhunohen, detyrohen, kërcënohen me vendin e punës, me rrogën e tyre që t'i depresin. Ato kanë kuraja, i heqin pagat deputetëve, çfarë s'bëjnë, jo më gardisëve. Por kjo nuk është as bunker, as të kohën kur i thonë të nëverhoqës nuk mundot të këshu. Pra këto nuk kanë më normal, më harrojnë. Mos prisni më që të kenë arsye këto njerëz. Këto nuk duhet të ekzistojë opozita fare, më nuk duhet të ekzistojë opozita fare. Këto thonë, të jemi vetëm ne, bëjmë qef, pasurohemi, të rregullohemi, të jetojmë mirë, të ikim hotele më të shtreta, dalim jashtë shtetit, ore pasuri pafund, ju mbas ta çani kokën, mbylli gojën, merrni rrogën, shkoni në shtëpi. Po nuk kemi zgjedhë rrugën. Asun dhe asgjë kolektë mi. Pse s'kemi zgjedhë? Sepse nuk është normale. Sepse po tjetë për vetën time, për familjen time, një shtëpi për fut kokën, edhe dy lej për të shyrë i kemi, ne më i kemi, edhe gjithë kolektin mi, për nuk është kjo rruga, sepse gjithë qytetarë shqiptarë kemi vendosur tu me fëmi tanë, me njëve me mesën, me tarëve tanë, luftojmë, punojmë, tjetojmë këtu më nga, tjetestojmë këtu në këtë vend, dhe zdu të ikim në këtë vend. Edhe një pyetje të fundit. Si e shikon ju sjellën e deputetëve të majorancës brenda seancës, ku hedhin edhe akuza ndrejtim të deputetëve të opozitës se ushtrojnë dhunë dhe përplasje me punonjësit e gardës? Pra, si e shikon ju deputetët të majorancës që vinë 100 orë të para të mëngjesit, futen parlament dhe akuzojnë nga brenda sallës? Turp, do më falni për gjuhën, për gjithë të shikuesit të televizionit ndëruar Syri, nuk janë deputetë. Mja keq. Ja thjesht kukulla. Dhe unë i mëshiroj. A për të pasur mëshirë ndaj atyre njerëzve. Mumje. Më umje pa gojë, pa vesh, pa sy, se shofin asë që ndodh, asë gjojnë se që farë ndodh, edhe nuk reagojnë fare. Mumje s'flet. Dhe shikon, edhe ato shtu janë. Êshtë për të arë keq. Kam qenë dhe unë, në atë, kem qenë kolegë tonë. Hapi kronikat e kohës, gjeni një rast, një të folur të një deputeti, burri apo gruaja në atë kohë që të bënte debatin me kolegët. Birës në atë moment në mënyrë të heshtur ne nuk reagonim. Kurse ato, kupton, sepse këto janë nuk di çfarë themë more, nuk di çfarë themë. Këto thonë ore mos ekzistoj, se për shpirt e kam thonë që po tjetë për këtë majorancë, për këtë qeveri, për gjithçka për këto, po tjetë ne nuk do të ekzistojmë valla si opozit fare. Po fizikisht kanë frikë noshta, më falni për termin që të fisit atë, shpisa, fëmijëve, takmarrjes apo të ligjit. Por këto politikisht këto du të ekzistojnë opozitën, du të ekzistojnë vëllati. Dhe madje, po të jemi, tani jemi kësujnë si kanë 27-ës, në është a mund vjede i moment. Po të shkoj ku të shkoj, mërë. Po buri, rësi ka shumë rësi se sa jeton, sa gjatë. Po ka shumë herë, më shumë rësi me njërë si jeton. Unë nuk du të jetoj si një burë, i poshë një burë,
pa integritet, një burr pa dignitet. Më mirë sot e le të mbyllë gjithçka se sa. Faleminderit. Faleminderit. Ishte zoti Sula në këtë deklaratë për mediat, ndërkohë nga ana tjetër, Ermali do të vijojë sërish.